Allah ju shpërblet hoxhë nderuar, para përmbylljes së emisionit, unë do ta lexoj edhe pyetjen e fundit, e cila është shumë e shkurtër, por dhe konsideroj shumë e rëndësishme. Një televizionist ju pyet kështu, thotë pse namazi nuk më qetëson? Pyetje e shkurtër që kërkon përgjigje të gjatë. Për shkak se vërtet Islami në përgjithësi është ardhur për ta qetësuar njeriu, për ta sjellë një program për të si nga aspekti shpirtëror, po ashtu edhe nga aspekti praktik i jetës së tij të përditshme në të gjitha porët e jetës, i cili vërtet sjell kënaqësi, qetësi tek besimtari. Namazi është pjesa kulmore që njeriu besimtari mund të arrijë kënaqësinë e vet. Mirë po, duhet kuptuar se namazi e ka shpirtin e vet. Që po që se është shpirti i zbet, do të vërehe ajo kënaqësi në namaz më vështirë. Për këtë arsye ne gjejmë prej fjalëve të parëve që njiheshin me ibadet, kur kanë thënë se 40 vjet jam falur dhe nuk kisha ndier kënaqësinë e namazit tek pas 40 viteve. Ndoshta dikujt i duket e egzageruar kjo fjalë, kjo shprehje. Mirë po, sidomos në shoqërinë ku ne jetojmë sot, është vështirë që qetësinë e proklamuar të namazit ta gjejmë lehtë në jetën dhe mënyrën se si jetojmë, të mbushur me mëkate, nëse jo ne të përzirë në ato mëkate, atëherë mjafton që i shohim dhe i përsjellim ditë për ditë. Është vështirë që gjendjen tonë shpirtërore ta ngrisim deri në atë nivel kur këto mëkate janë prezente, sa vërtet të shijohej e mira namazit, qetësia, kënaqësia namazit. Për këtë duhet punohet në mënyrë më të intensifikuar, dhe kur njeriu ankohet për pakënaqësinë ose për mos ndryshimin që e sjell namazi, atëherë ai është anku për vetveten. Jo se namazi i ka fajet, jo se fjalët e Allahut dhe lavdrimet e pejgamberit për namazin janë të kota, absolutisht, madje ato janë dëshmuar me praktik, madje edhe në vendin ton në mënyrë të përditshme mund të shohim se namazi vërtet inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, se namazi ndalon nga imoraliteti dhe punët tjera të liga. Shpesh herë dikush has në mos pajtim ta quaj, thotë si unë njeh shumë njerëz që falen, ndërkaq të njëjtën kohë ata veprojnë edhe vepra të tjera të liga. Do t'i përgjigjeshim se nëse ata njerëz duke fal namazin bëjnë ato vepra të liga, çka ja vën mendja po të mos e kishin po të mos e kishin fare namazin, veprat e tyre të liga do të ishin edhe më të mëdha edhe më të shumta. Andaj namazi nëse nuk ka arrit ti në atë shkallë që të ndaloj prej çdo të keqes, jam i sigurt që arrin që ti reduktoj të këqijat, si në sasi, si pastaj në numrin e tyre. Pra ka dikush që një të keqe, një vest të ligë nuk mund ta luftoj, mirë po një vest tjetër, prej kur fillon me fal namazin, filloj ta, po e marr shembull, dikush thotë unë prej kur kam filluar ta fal namazin nuk e pi alkoolin, mirë po nuk ka arrit për shembull ta luftoj pirjen e duhanit. Që në fakt namazi ka sjell ka reflektu pozitivisht te ky person. Megjithatë thash edhe një herë, nëse vërehet se namazi nuk ndikon shumë në personin, atëherë personi ankohet për vetveten, e që jo se është turp ai të ankohet, po ne sikur pyetësit dhe besoj në sinqeritetin e tij, se kjo nuk është një
një çështje e lavdruar që të përmendet, por në të njëjtën kohë nuk duhet të kuptohet si një emet të cilin nuk bën të shfaqë dhe të pyes se cilat janë zgjidhjet. Ne do t'i preferonim atij që paraprakisht ta kuptoj se namazi është qelsi i jetës tij në dynjë dhe në ahiret. Pra është pyetja e parë që Allahu xhalla xhelaluhu do t'ia drejtojë robit në ditën e gjykimit. Kur e kupton këtë në mënyrë të drejtë, sigurisht se çësia e tij ndaj falës namazit do të ndryshonte në mënyrë të sinqertë. Pastaj do ta le ta kuptoj se namazi ka përmbajtje, nuk është vetëm një grumbull veprimesh që thot populli në gjuhën e vet me radhë me uçu namaz dhe kjo është gjithçka për rukuja dhe sejdja. Jo, namazi përbohet prej veprave dhe fjalëve. Ato fjalë janë leximi i Kuranit dhe madhrimet tesbihat që bëhen në për ruku dhe sejdë. Atyre duhet t'ju dihet kuptimi. Sikur që Allahu në hadithin kutsi që transmeton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur robi lexon ajetin e parë ose të dytë të surës Al-Fatiha, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thot Allahu melekëve të ti, domthon mburret me atë thot Hamidani abdi, thot po më falënderon mua robi im. Kur robi thot Ar-Rahmani Ar-Rahim, i gjithëmshirshmi, mëshirploti, pra ajetin vijus të surës Al-Fatiha, Allahu thot Majjadani abdi, thot robi im po më jep atribute, domthon po më vlerëson atributet e mia. Kur thot Maliki Yawmiddin, sunduesi ditës së shpërblimit, thot ethna alej abdi, thot Allahu robi jem po ngrit famën time, faktikisht po më lavdëron. E tjera deri në fund të këtij hadithi, kur njeriu pra është i vëmendshëm dhe i vetëdijshëm se çka po thot dhe çka Allahu pas thënieve të tjera po i thot me lajkeve që i ka rreth vetes për thënjet e tua në namaz, atëherë përqendrimi do të ishte më serioz. Për këtë arsye ne do të sugjerojmë që jo të gjithë e dim arabishtën, do të sugjerojmë që fjalit, surët, ajetet, lutjet që thuhen në namaz në gjuhën arabe, le t'ja di kuptimin në gjuhën shqipe, le t'i mësoj domthon edhe kuptimin e tyre në gjuhën shqipe me kputjet pra ajet në ajet se çfarë do të thotë dhe të konsiderohet sa më tepër do të garantohet jo prej meje, po prej haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do të garantohet kënaqësia e namazit, e cila vazhdimisht sjell kënaqësinë tjetër. Për këtë arsye njerëz që e kanë arritë këtë nuk mjaftohen vetëm me faljen e farzeve, po ata shtojnë sa më tepër edhe namazet e tjera nafile për shkak të favoreve që i sjell namazi dhe për shkak të kënaqësisë që ndihen muslimani i sinqert i mirëfillt në faljen e namazit.